Në një intervistë për Gjermanen Der Spiegel, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, pas konstatimit të gazetarit gjerman se të rinjt po ikin nga Shqipëria, Rama, me doza të larta ironie dhe duke dashur t'i sjellë në pahritjen e çmimeve në Gjermani dhe jetën e shtrenjtë atje, bëri bumerangun e kundërpërgjigjes së inferiorit, duke i thënë gazetarit se tani në Shqipërinë e lirë, jo të shtrenjtë, mund të vinë pensionistët gjerman për të kaluar pleqërinë Buzdetit. Kjo përgjigje, kundërpërgjigje, ishte një tjetër gabim i madh i Ramës në këto 13 vite qeverisjeje. Pra, kryeministri pranon difuzion demografik në Republikën e Shqipërisë, pranon me koshiencë eksodin e pjesës më vitale të popullit shqiptar, me arsyetimin se Gjermania është 2 orë larg dhe pranon si mundësi kompensimi numerik demografik, ardhjen e pleqve gjerman në Shqipëri, Buzdetit, me që jeta në Shqipëri është më lirë financiarisht se në Gjermani. Shuhet për ironi dhe cinizëm sultani i vogël, por nervozohet përballë pyetjes që e gozhdojnë dhe në vend të përdor për armë durimin e të meçurit, vetë për mbajtjen e prisit, përdor armën e karakterit me të cilin ka lindur, e përsin e sulmit të ngutur, shigjetimin për asgjësim, që për qëllim ka kundërveprimin dhe jo parashikimin e pasojave të ndërsjellta që sjell kundërveprimin. Një Shqipëri pa rinj, por me pleq të kamur gjerman. Jemi të sigurt që nëse këtë gaf e kishte bërë një kryeministër tjetër, i një vendi çfarëdo, do të ishte kryqëzuar nga populli i tij. Pra, një Shqipëri azil pleq. Pse jo? Pallati i qeverisë në qendër të Kasabas, pak më tutje xhamia, përreth hashash dhe nargjile. Varezat e dëshmorëve diku më tej. Në perëndim buz Adriatikut azili i pleqve. Pak më poshtë në jug baza ushtarake me drone turq, Alpet e Eshtura në veri dhe Cazanaqinj andej nga jug lindja. Peisazh çlodhës. E themi dhe u relaksuam vetëm duke imagjinuar. Mast Channel. Please subscribe.